A është i vetëdijshëm sot Iberico që nuk e fiton dot garën? Unë mendoj se po, dhe ai vet, po ja them dhe unë, ma ka shprehur publikisht, po nuk e fiton dot garën e Tiranës. Dëgjoj, si di, Arlind Çorin ja prit. Arlind Çorin po ta pyesësh, që Arlind Çori është njëri që nuk është testuar në njërë, nuk është votuar dhe ka herën e parë që kandidon në këto zgjedhje. Po ta pyesësh, ai nuk thot kurrë që unë nuk do fitoj. Ai është i bindur që do bëhet kryetari i Bashkisë së Tiranës. Po flasim publik. Qoftë edhe për të ngritur moralin e mbështetësve të tij. Po flasim në momentin. Po kur i futesh një garë që thua, e më mirë unë di që s'fitoj, pa hajta bëj timen se gjithsesi. Po. Kam përshtypjen 5 kandidatë janë futur me këtë logjik në këtë garë që nuk e fitojnë. Po, nuk besoj se ka pasur asnjë. Do malesh të lutem pas çfarë. Unë po flas në momentet privatësie, sinqeriteti që mund të thuash me një tjetrin, sepse njeriu duhet të jetë racional objektiv. Nëse ai më thotë që unë do fitoj përballë gjithë këtij terreni, atëherë unë do ta marr seriozisht si një njerëz racional. E publiku do të na dëgjojë ne që ne po bëjmë një propagandë mashtruese. Ai dhe unë mendoj që ai nuk e bën atë. Po të them këtë, po do të tregojmë sa më konkret. Unë e kam pyetur zotin Beko, a mendon herën e parë që jemi takuar, mendon se fiton, sepse përgjigjen time e kisha shumë sigurt që ai nuk do fitonte dot.